Shekulli i artë i kulturës arbëreshe. Ishte shekulli që pati ndihmën e madhe nga Papa Clemente XI, Clementi XI, që ishte me prejardhje arbëreshe dhe ai, ishte një arbëresh. Edhe pati shumë kujdesje ndaj arbëreshëve, edhe pse studioi në Grottaferrata, nuk i harroi origjinën e tij dhe ndihmoi shumë për të krijuar, për të ndërtuar kolegjin di Sant'Andriano në Kalabrie, kolegjin arbëresh në Sicili. Profesor Altimari zbuloi disa materiale dokumentare interesante që vendosin në fillim të shekullit 18 themelimin e kolegjit di Sant'Andriano. Sepse i drejtuan një letër nxënësit, studentët arbëresh në kolegjin grek në Sant'Atanasio në Rom, duke e lutur, duke i kërkuar papës të ndërtonte një kolegj për ata nella regione e tij, domethënë në Kalabria. Lindë kolegji di Sant'Adriano.